Horoskopi ditori datës 5 korik 2024 ju njohë me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qeja zodiakale. Për mos humbur asnjë zhvillim, bëni subscribe në Publial. Shenja e parë zodiakale që është dashi. Edhe pse keni shumë gjëra për të bërë, keni situatën në kontroll duke qëndruar në lëvizje, do të jeni më shumë të predispozuar për të realizuar këtë punë në kohë rekord. Pasi ti përfundoni, duhet të shijoni një fundjavë tepër relaksuese. Demi. Zënga do t'jenë në prishmërin shqetsuese, ju keni shtëpin tuaj si një parajs, ku luftimit e vogla ndërpresin paqen, ju nuk duhet të pushoni. Binjakët, si regull nuk jeni të ndrojtur, për ballafaqime me një rival imponues dhe ju bëj që të hezitoni më shumë se zakonisht. Jeni të vetëdijshëm që ky kundërshtar mund t'ua bëjë jetën më të vështirë dhe situatat në agjendën tuaj etike. Gaforia. Do të humni një pozicion në ndaj një rivali, përpiqeni të mos zhytjeni në zhgënjim. Duke mbajtur kokën lartë dhe duke vazhduar të bëni një punë të shkëlqyer, do të hapni rrugën për një promovim shumë të mirë të punës. Luani, mos e nënvlerësoni konkurrencën, do të jetë më e vështirë se sa mendoni arritja e majave që ndoshta mund të jetë merituar për më vonë. Megjithse keni aftësi mbreslënëse, ndonjëherë i tërhiqni njerëzit në rrugën e gabuar. Virgjëresha, fundi diçka është në horizon dhe mos u përpiqni të mbërrini aty para kohe. Ka mundësi për një riparim ose rregullim të një shtëpie që mund të rezultojë më i komplikuar se ju mund të mendonit. Peshorja, kjo do të jetë një periudhë shumë e mirë për të bashkëpunuar me një projekt kreativ dhe krijues. Keni instinkte të mira për mënyrën se si do të keni një produkt përfundimtar në të ardhmen tuaj dhe për ta kthyer në realitet. Akrepi, bërja e parave përmes projekteve kreative që çon shpirtrat tuaj, ndërkaq jeni me ide për biznes të vazhdimsi dhe jepin një hof kësaj ideje. Puna nga shtëpia do të jetë lehtësim për ju. Shigjetari, një fillim i ri po ju bën thirrje dhe duhet të ndiheni të lumtur që të largoheni nga jeta juaj e vjetër për diçka më të mirë. Së fundi ju ka mërzitur shumë hyrja në rutinë, kështu që ndryshoni rutinën. Bricjapi, dikush që është një natyrë dominante do të jetë xheloze dhe do ju shkaktojë probleme në punë. Shkoa të përballeni me të dhe ignorimi i sjelljes së tij të egër ka për të dëmtuar produktivitetin tuaj. Ujori, ta shethemet për ju kryojnë pavendosmëri, është shumë e vështirë që të bësh një plan kur nuk di se çfarë duhet besosh. Dikush për ju përshërit në vesh dhe nuk të tjetë gjëja e dur për ta besuar. Bëni vetëm morale dhe duhet keni më shumë që është jetë në betvesim. Peshit, ju keni punuar shumë dhe keni arritur shumë sukses, për do tjetë koha të nga delconi pak. Lëvizja me shpejtësi për të madhe do tjetë një taks ke këshëndeti juaj dhe nga krahu tjetër, lëreni zyrën më herët dhe duhet kaloni më shumë kohë në shtëpi.